Presidenti Vladimir Putin dhe ushtria ruse kanë mbajtur një minutë heshtje për civilët dhe ushtarët e vrarë në Donbas gjatë ashtu quajtur operacion special. Lideri rus në fjalimin e shumë pritur për ditën e fitores nuk bëri tërheqje apo nuk shpalli ofensiva të reja për luftën në Ukrainë. Për të bindur popullin rus, Putin në luftën në Ukrainë në mënyrë të përsëritur e ka krahasuar me sfidën me të cilën u përball Bashkimi Sovjetik kundër Adolf Hitlerit, e këtë e bëri edhe këtë 9 maj. Dita e fitores është e afërt dhe e mirëpritur për secilin prej jush. Nuk ka familje në Rusi që kjo luftë nuk do ta dishte. Ushtria ruse dhe milicit në Donbas po luftojnë për njerëzit tanë dhe sigurinë e atdheut tonë. Sot, ju po mbroni atë që babalarët, gjyshërit, stërgjyshërit luftuan për ta. Për ta, miqenia dhe siguria e atdheut kanë qenë gjithmonë kuptimi më i lartë i jetës, dhe për ne, trashëgimtarët e tyre, për kushtimin ndaj atdheut është vlera kryesore, shpresa dhe mbështetja e pavarësisë së Rusisë. Ata që ndërmuan nazizmin gjatë luftës së madhe patriotike, na treguan një shembull heroizmi për të gjitha kohrat. Ky është një brez fituesish. Kreu i Kremlinit edhe njerja ka hedhur faj NATO-s dhe Ukrainës për fillimin e konfliktit. Bloku i NATO-s filloi zhvillimin aktiv ushtarak të territoreve ngjitur me ne. Kështu, në mënyrë sistematike, u krijua një kërcënim absolut i papranueshëm për ne, për më tepër, drejt për drejt në kufijtë tanë. Gjithçka tregonte se një përplasje me neonazistët, mbi të cilët u investuan Shtetet e Bashkuara dhe partnerët më të rinj, do të ishte pashmangshme. Edhe pse inicioi një konflikt që shkaktoi anomali globale, Putin bëri thirrje për të shmangur një luftë tjetër botërore. Ne jemi krenar për brezin e pamposhtur, trim të fitimtarve që jemi trashëgimtarët e tyre dhe është detyra jonë të ruajmë kujtimin e atyre që dërmua nazizmin, që na lanë amanet të jemi vigjilent dhe të bëjmë gjithçka që të merri një luftë botërore të mos përsëritet.